E kam një tutorial shumë të fort për juve sot. Sot kam kallëzuar se qysh me e bo një logo reveal në mënyrë 3D. Që nuk është 3D, po na kena me bo Qysh është 3D. Edhe kena me bo në Premiere Pro, domethënë se kena me përdor After Effects. Se një por që kena me bo është normal me qel Premierën. Hapi por, po shkojna te new item këtu edhe pe bojna një background të bordh ose një prapavi të bordh, edhe pe shkojna këtu white background. Edhe e ngrejmë drag and drop poshtë. Shkojmë prapë te new item edhe bojna color matte edhe shkojmë e bojmë tash një të zezë. Edhe e bojmë drag and drop poshtë këto. Tash te black background kena më shku te effect controls edhe me bo opacity pak, dikon 65%, edhe tash shkojna te opacity e mojmë shiftin trust, e bojmë një rreth këtu në mes, po këtë rrethin e bojna invert edhe feather i shtojna shumë. Tash e hekum selektimin e moskës edhe veç e këshyrim se qysh po na del. Tash këtë logën e Premierës kena me bon mes mu sill, po kam qef mjashtu edhe sikur reflektimin. Për mjashtu reflektimin, shkojna prej Premierës këtu edhe shkojna te new item këtu, e kopim drag and drop, edhe kjo e krijon një sekuencë të re, pe vreni për qëtë logo. Po qështu sekuenca është e vogël që Premierën me paraqit edhe si reflektim poshtë, kështu që shkojna te sequence settings, edhe ndryshojna vertikalën në këtë rast 2000 piksela, esenca është krejt me lënë një hapësirë qëtu poshtë për reflektim. Ta shkojna te effect controls edhe e ngrejna logon përpjet, qëtë logo e duplifikojna me aletën e mojmë shtypt, edhe shkojmë poshtë këtu, e ngrejmë qështu, shkojmë te effects edhe e lypum vertical flip, drag and drop, edhe horizontal flip. Edhe shkojmë tash te poshtë halo, deri qëto për shembull. Po këta du të me bo edhe me mask, me bo pak si feather, që mos me u po bashkë qështo. Shkojna te opacity këtu edhe e ngrejmë krejt përpjet, se përpjet po kena qef me po onash e mojmë shiftin trust për me bo këta 45 shkoll ose 0. Edhe këne, edhe e qojmë pak ma nalt, edhe këta qështo. Edhe tash i shtojna shumë feather. Okej, tash këta e hekum, edhe shkojna te projekti këtu, tash do më thonë që të sekuencën që e punum me pasqyrim, e kena te projekti, edhe e bojmë sekuencën drag and drop. Tash kena më shku te effects edhe me lyp basic 3D, do më thonë është një 3D bazike për Premiere. Kena me bo toggle animation këta swivel është për onën e djathtë edhe onën e majtë. Tilt mujna me bo distance për me kriju, do më thonë distance, i bjen sëkur me bo scale, goti se i njëti sem, po kjo është boshti z në fakt. Edhe mujna me bo tani masanaj show specular lights, ku momentin që kthehet kjo, do më thonë reagon kishe një dritë, që me u duk sëkur është bo një dritë prej onash. Distance e bojna prej largit, qështo, do me thonë kena me bo të ardhë kana. Po tash që mos shkojmë disa hapa pora edhe e bojmë një rreth rotullim. 360 shkoll i bjen me usil komplet një herë. Edhe për shembull te tilt mujna me shku në fillim me bo pak qështo, tani në fund me u kthy prap në 0. Edhe distance to image e afrojna sa kena qef na. Edhe do me thonë qështo është një herë. Mujna me shku te të fundit me bo ease in edhe të parat me i bo ease out. Edhe që ta në mes mujna me bo bezier. By the way, pas në arru të reflektimi me e bo pak ma shumë blur, do më thonë kësaj dytës, mujna me shku të effects, edhe me ishtu gashën blur, edhe mujna me ishtu shumë pak, dikon 3 ose 4, që ka që? Pelojna 35, për pak mja qëllu, edhe kthehum prap të efekti këtu. Sa ma shumë offer që janë me veti, ma shpejt bëhet efekti, së kur në këtë rast. Muni edhe të keyframe-at, me shku me i hop këtu, edhe me shku me i regullu për shemëll, me i bo njëherë shumë shpejt, tani vjen edhe nalët shumë ka dole. Edhe për fund që a kësha shtu i shkon, momentin që është të lëviz me pos një directional blur, ose një blur që ka një drejtim, të me thonë e lypëm të effects directional blur, edhe e ngrej me bojmë drag and drop të sekuenca e Premierës, edhe shkujmë të effect controls këto, që ta basic 3D mujna me mshil, edhe tash të directional blur, për shembull në fillim mujna me lënë 0 edhe direction e lëna 90 shkallë. 90 shkallë është qështo. Fillim e lëna 0, tani kur të shtu bo swivel, qështo, e lëna dikon 25, edhe momentin që nalët, e lëna 0. Edhe tash e këqyrëm. Edhe në fund, pjashtoj një scribble effect, edhe tash këtë scribble effect mujna me bo kishe është dole për mas kësoj
logos, e selektojna këta që është me scribble, edhe shkoj me pen tool, e bojmë ku s'po dojna me na dal, këta e bojna invert. Dhe me thonë, në krejt on të leje, veç që tu më se le, edhe dhe me thonë feather kësaj mujna më s'milion heq, se po dojna direkt me himas logos. Edhe në fund i shtojnë edhe sound effects, edhe që shto është finalja. Ok, njerëz që ka video, shpresoj që ju ka pëlqy. Nëse ju ka pëlqy, bëni like, po që dënë edhe më bashku channelit për më shumë kësi tutoriala. Bëni subscribe edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.